Megjithse kanë kaluar 113 vjet nga mbajtja e Kongresit të Alfabetit në Manastir, ende kjo datë e rëndësishme, nuk është fest kombëtare. Rektori I Akademisë së Studimeve Albanologjike, Luan Përzhita, thotë se vitin e ardhshëm, kjo do të zyrtarizohet dhe kremtimet do të mbahen në trekëndshin Shkup-Prishtinë-Tiranë. Siç edhe kemi konfirmimin e kryetarës së parlamentit shqiptar, mendojmë që data 22 nëntor të shpallet dhe festë kombëtare për këtë ditë ka shënuar. Propozimi për bashkët edhe I qeverisë Maqedonisë, edhe I Kosovës. Kongresi Manastiri do të filloj aktivitetin në Manastir, pastaj do të kaloj në Prishtinë me një konferencë shumë të analitike të kësaj ngjarje të rëndësishme dhe me datë 22 nëntor do të mbyllet në Tiranë. Ndërkohë që qendrat kërkimore nga tre vendet do të kenë një kalendar të unifikuar edhe për ngjarje të rëndësishme, si 50 vjetori I drejtshkrimit dhe 110 vjetori I pavarësisë së Shqipërisë. Siç është pavarësia apo 50 vjetori I drejtshkimit gjuhës shqipe, ditët e kongresit të manastirit, si dhe aktivitetet e tjera, të cilat lidhen edhe me përvjetor që kanë të bëjnë me diplomacinë e vendosur në Shqipëri, siç është 100 vjetori I marrëdhënieve shqiptare-amerikane, 100 vjetori I marrëdhënieve shqiptare-britanike e kështu me radhë. Albanologjia e mijëvjeçarit të ri është zgjedhur si temë kryesore e edicionit të 12 të ditëve të albanologjisë. Gjithashtu u prezantuan edhe 40 botimet e vitit 2021, botime për figura politike e kulturore, si dhe fenomene të rëndësishme të dy shekujve të fundit. Lajmi më I shpejt në celularin tënd.